E i thash vetit, më ka ardhë molli me hongër qebapa. Shijen e Kosovës doshe me pru këtu në Gjermani. Kurkon në botë është që më të mirë si në Kosovë, se Gjermanë s'din që është buka mirë. S'din. I kam 26 vjet, jam lind në Gjermani, jam rrit këtu. Ky është dyqani jam. Kom punu 3 vjet në hotel, si më kon i lumtur hiq, edhe në qatë moment e kom kuptu që po du ma shumë për jetës. Më ka ardhë spontanisht se u kon Ramazan, jam kon ingjinu shumë, e jam kon të e pritë iftoren. E i thash vetit, po du me hongër diçka, më ka ardhë molli me hongër qebapa. E qëto ofër qëto në qytet ku po jetoj, në s'ko diçka që mund me krahasu me qebapa. Tani i thash vetit, qëto e ki mundësin, të ka ardhë ideja, vazhdo, bo diçka. Kum punu për pora në hotel edhe kum lyp ma shumë për jetës. S'kum dosh me nejt veç punëtora, din, s'kum dosh me punu për dikon tjetër, e kështu mi bo sene që shi bon gjithkush, kështu kum dosh pak ma ndryshe. E që ata i thash vetit, bo diçka, bo diçka, që s'ka pos për pora. Edhe e kum po që nëse vazhdoj aty në hotel, s'shkoj kërkon, edhe që aty në qatë pjesë ku me nejt. E kum ble qëtë pret kulic, për pora që e kum ble u kun katastrofë, su kon qështo që peshe që tash, krejt e prisht u kon, kështu s'ke mujtë sen me bu me to. E që tosh me investu do pora, 3000, kështu përafërsisht. E kum drejt që kum bo pak ma bukur kështu. E kum lyp një vend këtu në Bëll, dikon qendër u kon për mu shumë më rëndësishme gjetë një vend në qendër. I kom do kontakte kështu, i bona do thirrje, e veta që ato, tani desa të kum gjetë qëtë vend, e kum marrë me qyre. Por pora para se që e kum nis, kum lexu në internet qa më vynë, cilat licenca, qa duhet me këqyr, qa duhet me jap vëmendje, kështu, tani disa t'i kum mësu krejt ata senet, kryesorja, qevopa, baget, buk të furës e marr, më të mirë janë qevopat. Se nona jam vetë i marron, që ata shijen e kanë si me konë Kosovë, merke spaget, janë kështu si vishtle, në Francë i ble. Okej, qevopat i marrojna vetë, recepti i miqës tem, se din qysh me marru qevopa, shijen e kanë njëjtë si në Kosovë. Shijen e Kosovës doshe me pru këtu në Gjermani, pse në mendim të jam, s'ko kur në botë është që më të mirë si në Kosovë. E që ata dosh me pru shijen të Kosovës këtu në Gjermani, pse Gjermanë s'din që është buka mirë. S'din. Kom qef mi po shqiptorët kudo që janë, nalt, që arrin diçka, që bojnë diçka, kom hop që 5 javë, shqiptor ku sa dush që edhe në pauzë për shembull që kanë Mittagspause, pauzë prej punës, vinë këto, i bojnë ma shumë me porosime, kështu për shembull më thirin, më thot, bo mi do që bo pagote, por 5 minuta vi, që janë shqiptorët e vetët dhe. Gjermanët janë ka gjatë hopër, por është qime të hujt, kështu, edhe kanë qef për shembull, interesohen, tani edhe janë nisin me të vetë. Hausgemacht, do me thonë për shpis, tani vetin, was ist das für ein Rezept, do me thonë çfarë recepte është. Orarin e kam pe të honës dhe në shtunën, pe një orës 11 dhe në 3, pe 3 dhe në 5 boj pauzë, pe 5 dhe në 9 apet e vazhdoj punën. Edhe të këqyri që ka shkru Zoti, në fillim jam, ka dal dole, veç më nejt goti punës e tani tjera të vinë vetë. Për momentin e menaxhoj vetë, nona më ndihmon shumë, se i marron qevopat, edhe migja më ndihmon, kështu që mund me nimu, se edhe ata vetë janë të punu adin, s'muj me prit që ata me lonë punën tash më nimu mu, ama qatë më në më nimojnë, edhe jam shumë i lumtur për qata. Që 10 vjet ushtroj boks, e kam edhe nxonësat e mi kështu që thonë në shkollë, i ushtroj edhe do nxonësa, që 10 vjet jam të ushtru boks, edhe 10 vjet i kom bo disa meqe, krejt fitime i kam. Të që to është një shkollë që të në bëll, edhe poshtë në podrom është një sollë, një herë njof, në të është pe orës në 7 dhe në 8, pe 16 dhe në open end. Mos më dorëzu, mi besu Zotit, edhe me të ndodhë ndaj sen keq, mos meno, kështu meno pak ma gatë. Qa të ndodh, ko arsye pse të ndodh. E du Kosovën, s'ko vend ma të bukur, s'ko vend ma të lezetshëm, edhe jam shumë i lidhur me Kosovën, çdo verës që shkoj kështu, e kom edhe do kom shoqëni në Kosovë, shumë i lidhur me vendin tem, shumë e du vendin tem, e du popullin tem, besoj që jena shumë popull të mirë, edhe njerëz të mirë. Që më pëlqen Kosovë që e respektona njëri tjetrin, a din. Ëndra jam është, ambicioni jam më i madh është dikur me mujt mi pos mundësit më kthy në Kosovë, me jetu në Kosovë, kështu për shembull me lon jetën këtu në Gjermani, edhe më ecë në Kosovë, me mujt, dikur, inshallah.